Gjata doli me reagimin e papritur për vdekjen e legjendës së futbollit. Gazetari I njohur I kthehet keq. Diego Armando Maradona vdiq në moshën 60 vjeçare, futbollisti legjendar I Argentinës dhe Napolit që mori mesazhe ngushëllimi nga e gjithë bota. Sekretari I çështjeve ligjore në Partinë Demokratike Çlirim Gjata ka befasuar me reagimin ku shkruan. Në djallë Maradona. E kush ishte Maradona, një futbollist I shquar për 10 vjet dhe më pas një drogaxhi llastuar për 30 vite. Sa herë kishte nevojë për para shkonte te komunistët në Kub dhe bënte lolon e Fidel Castros. Shkruan Gjata. Mirë po kjo deklaratë e demokratit nuk ka kaluar pa marrë vëmendje. Gazetari Agim Gjafka ka bërë një reagim të fortë ku shkruan. Çlirim Gjata çliro mendjen. Maradona është ikon. As droga që I përmend ti, as vajtja në kub nuk I asbe historin, se ai është Kolombi, e zbuloi Amerikën. Ndaj dhimbjen për miqtë tu, nuk e fashi dot me mlef ndaj Maradonës. Çlirim çlirohu.